Demokratët kanë depozituar në prokurori dokumentacionin që kanë në dispozicion për atë që konsiderojnë korrupsion përmes tenderave tek Aluizni për punë të kryera më parë. Deputeti Gent Strazimiri tha se gjatë muajit mars, kryu i agjencisë Artan Lame ka qenë në degën tek Alidemi, ku tregoi për grupet që punonin në terren për matjet. Lamja ka nxjerrë ca miliona të mira nga arka e shtetit, eksaktësisht 1.5 milion dollar, dhe ja ka dhënë mikut të tij. Për operacionin korruptiv është kujdesur drejtoresha e Lamës, zonja Dervishaj. Ajo mban firmën dhe vulën, ajo ka përcaktuar kriteret e tenderit dhe rastësisht në fund milionat i merr ka burri i saj, zoti Dervishaj. Ai Lamja, që nuk linte vend pa dhënë mendimin e tij të vyer, duke nisur që nga kangjëllat e presidencës e deri tek pllaka në kalan e Lezhës, ka disa ditë që ka humbur. Për 1.5 milion dollarët në fjalë nuk ka asnjë mendim. Strazimiri në distancë i kërkoi llogaritë drejtorit të Aluiznit për tenderat e kryer. Nëse zoti Lam do të fliste, do të duhet na tregonte cili ekspert prokurimesh garanton pastërtinë e një tenderi konsulence 600 mijë dollarësh të kryer në veç 3 javë. Nëse zoti Lam do të fliste, do të më duhet të na shuante kurreshtjen edhe mbi faktin se cila kompani konsulence paguhet 8000 dollar në ditë, domethënë 1000 dollar ora. Por tek faqja e qeverisë transparenca.pikal, reagimi është ai pak ditëve më parë, si përgjigje ndaj akuzave të bëra nga Jamar Bërmaltezi. Aluizni sipas qeverisë ka detyrim ligjor procesin e evidentimit në terren të ndërtimeve pa leje, edhe përmes subjekteve private. Gjithashtu thuhet se procesi i prokurorimit të këtij shërbimi nga ana e Aluiznit është krejt transparent, në përputhje me afatet dhe procedurat e përcaktuara në legjislacionin në fuqi për prokurorimin publik.